Good afternoon, everybody, Mirëdita and të welcome gjithëve. to the weekly Mirë se press vini në briefing of informimin the javor Kosovo të Specialist domave të Chambers, specializuara where të we aim to Kosovës, provide ku journalists synojmë with të an ofrojmë update on the gazetarëve latest informacion të developments at përditshtuar the mbi court zhvillimet e fundit në and the gjykatë opportunity dhe to ask mundësinë për të bërë questions. pyetje. In the Në case of çështjen Hashim gjyqësore të Thaçi, Hashim Kadri Thaçit, Kadri Veseli, Veselit, Jakub Jakub Krasniqi, Krasniqi and dhe Recep Recep Selimi, Selimi për concerning war krime crimes and lufte dhe crimes krime against kundër humanity, njerëzimit, the në trial panel 19 on mars, 19th trupi March gjykues granted a request miratoi by një the kërkesë të prosecution prokurorisë and dhe authorized the autorizoi një witness in the dëshmitar të trial jepë të to dëshmi në testify gjykim via video nëpërmjet conference. videokonferencës. The panel, Megjithatë, however, ordered trupi the gjykues prosecution urdhëroi to prokurorin provide të additional jepte factual informacion faktik information shtesë concerning the në lidhje me witness. dëshmitarin. On Më 26 26 March, mars, the trial trupi panel gjykues rejected hodhi a poshtë një joint kërkesë request të by the përbashkët të defense ekipeve teams të to be mbrojtjes allowed to që të appeal a lejohet decision apelimi by një the trial vendimi të panel trupit that gjykues the që parties palët të file their final dorëzojnë trial dosje brief gjyqësore simultaneously përfundimtare të at a tyre date në set të by the njëjtën kohë panel në datën që rather than cakton trupi successively. gjykues e jo njëra The pas panel tjetrës. found that the rules Trupi of gjykues procedure and konstatoi se evidence rregullora e provide that procedurës the dhe e final provave trial briefs përcakton have se to do be filed dosje gjyqësore simultaneously, përfundimtare and duhet was të of the dorëzohen në të view njëjtën that the kohë dhe adversarial ishte e mendimit aspects se of the aspektet proceedings ballafaquese do të not procesit demand nuk kërkojnë që successive ato të briefs. dorëzohen njëra pas tjetrës. The panel Trupi pointed gjykues out vuri that në the dukje se primary qëllimi purpose of kryesor i final dosjeve trial gjyqësore briefs is for përfundimtare each është që party secila to put palë të forward its paraqesë case in argumentet e light of the veta, evidence on the bazuar në record of provat në proceedings, dokumentacion e and procesit gjyqësor emphasized dhe that theksoi each se party secila will palë get an do të ketë opportunity mundësinë to të put their paraqesë own case argumentet e forward veta dhe të and to përgjigjet respond to the argumenteve të opposing palës side's kundërshtare arguments in their gjatë final parashtrimeve oral gojore submissions. përfundimtare. During this Gjatë week, kësaj two jave, në witnesses këtë çështje testified in gjyqësore this dhanë case. dëshmi dy dëshmitarë. According to the Sipas summary përmbledhjes së provided by the prokurorisë, prosecution, the dëshmitari first i witness, parë, Mr. Zoti Maloku, kishte occupied pozita të various ndryshme roles në in the UÇK KLA during gjatë the periudhës relevant relevante, period, ndër të including in the cilat në operational drejtorinë directorate operative of të the general shtabit të staff. përgjithshëm. The second Dëshmitari i witness dytë dëshmon testifies me via video video lidhje link and with dhe protective nën measures. masa mbrojtëse. The entire E tërë testimony dëshmia is pritet të expected to be jepet në conducted seancë in të closed mbyllur. session. So far, Deri në sot, 125 125 witnesses dëshmitar kanë dhënë testified in court dëshmi në in këtë this çështje case. gjyqësore. The next hearing in Seanca this e ardhshme në case këtë is çështje scheduled është for caktuar për të Tuesday, martën 1 1 prill, April, starting duke at filluar në 9 orën in the 9 morning. paradite. In the Në case çështjen of the gjyqësore, specialist prokuroria prosecutor specializuar versus kundër Hashim Hashim Thaçi, Thaçit, Bashkim Bashkim Smakaj, Smakaj, Isni Kilaj, Fadil Fazliu and dhe Hayreddin Kuçit, as si dhe well në as in the çështjen case of gjyqësore të Sabit Januzit, Ismet Bakhtiari dhe Haxhi Shalës, gjatë several javës së decisions kaluar became u bën public during publike the disa last week vendime në in lidhje me regards masat to special hetimore të investigative posaçme, measures, including përfshirë search and operacionet të seizure kontrollimit dhe operations by the sekuestrimit nga prosecution. prokuroria. On 21st Në and 22 22nd Mars, the trial trupi panel gjykues and dhe the gjykatësia e pretrial procedurës judge paraprake had instructed the udhëzuan registry zyrën of the administrative specialist të dhomave të chambers specializuara to conduct a të organizonte një custodial vizitë të visit to zotit Kosovo Thaçi në for Kosovë, Mr. që ai Thaçi të to pay his vizitonte varrin e respects to his babait late dhe të father and takonte be with immediate familjen e family. ngushtë. Mr. Thaçi Zoti stayed in the Thaçi ishte custody gjatë of gjithë the kohës në specialist ruajtje të chambers dhomave at të all times. specializuara. This was Kjo the ishte vizita e 14th custodial 14 në visit on ruajtje për compelling arsye humanitarian humanitare grounds bindëse that the që kanë judges of the urdhëruar specialist gjykatësit e chambers dhomave have të ordered. specializuara. Following the filing of Të Mr. dosjes së Pieter apelit Shala's prej appeal zotit brief Pieter against the Shala kundër reparation urdhrit për order in his çdëmtim në case, çështjen e tij, the appeals paneli i panel on apelit më 27 27 mars granted a miratoi request kërkesën by e Victims' mbrojtjes të Council viktimave to për extend the zgjatje të deadline afatit for për Victims' përgjigjen e Council to mbrojtjes të respond to the viktimave appeal ndaj brief dosjes së to apelit 4th deri më April 4 prill 2025. 2025. The Paneli panel rikujtoi recalled that the se appeal procedura e proceedings apelit in në this këtë case çështje are the është e first para në before the dhomat e specialist specializuara chambers në against the lidhje me një reparation urdhër për order çdëmtim and dhe may rrjedhimisht therefore set mund të important jetë precedents. precedent i rëndësishëm. In other news, Lajme të during tjera. this week, Gjatë kësaj the jave, KC met with përfaqësues të several DSK-s NGOs u from takua Kosovo në and Hag the me disa region in ONG The nga Hague Kosova dhe to rajoni discuss how për to të ensure that the diskutuar se people si in të mbahet Kosovo are publiku fully në Kosovë informed about the plotësisht i specialist informuar chambers në lidhje me and dhomat e what questions specializuara, people have si dhe at this pyetjet që mund të stage kenë of the njerëzit në këtë proceedings. fazë të proceseve gjyqësore. This is all from me. If there are any Kaq questions, I'll be ishte happy nga to ana ime, respond. nëse ka pyetje do t'ju përgjigjem me kënaqësi.